Da, ui. Po ne i kam që sa u bytëm dollëm na shtëpia. Dollëm. Po sot në mëngjes ishte mbushur kuzhina në atara ca komplet, ishte mbushur ujë. Mu të frigoriferi. Do me materiale patën në banes? Dhe në shi jo. Po që na me që shputur ujë kuzhina brënda, edhe e banja. Dhe kë plake të shqit. Kjo është puset që është e hapur se kam bil komunalia. Ka hapur komunalia mua deshe mëra qupa. Te për losë të topi, vajti për të nëzirë topi në deshe mëra brënda. E galon komunalia, galon hapur, puset? Po, e galon hapur, po është mbulluar vetëm, ka qenë vetëm e plasmas. Po unë pëtë, unë mbulluar, pari puseta në që unë bush plot me ujë këtu. To janë puseta të ujrave... Të zeza. Të zeza. Po, po. Se dhe ajë sështë këtu është në Greki, zoti. Tuaj. Ja, akoma janë në ujë këtu prjasha, brënda e hoqëm. Më futë gogja, jam moshatare me një moshatare, kam nënën time, ku ta mbaja atje në ujë, në lagështirë, apo në këtë erë. Kishte një problem që ndodhi gjithmonë sa ja ka përmbytje në banesën tuaj? Në këtë vend këtu, i lash 28 vjet, kam hyrë për 29. E njëjta, e njëjta, e njëjta, e njëjta. Nuk vuri njëri ore, djalë, dorë, të thosh, dalë. O, të na hiqen që këtu, të bëni një mbrekulli me ato pontat. Dhe me materiale në banes, të parë. Kësa i radhe jo. Po, në 2015, në 8 orë, totalisht do në jashtë përdorimit. Plaçkat, edhe le, godina, le dhe në njerëzit. Dhe një dy herë më mbrapa, gjysma, të dala jashtë përdorimit.